Ka pasur një moment që ke menduar Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e këtij televizioni në emisionin e përjapshëm Opinion. Ashtu sikur se keni ndjekur nga anuncimi i javës fundit, i ftuar i sotëm do të jetë kryeministri Pandeli Majko. Zoti Majko, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mbrëmjen, Blendi. Përpara se të fillojmë emisionin, dua t'ju falenderoj që keni qenë i pranishëm ose jeni i pranishëm sot në studion e televizionit Klan, megjithëse ju keni pasur një problem me bashkëshorten tuaj, e cila është shtruar në spital. Shpresoj atëherë që gjithçka të kalojë sa më shpejt dhe sa më mirë për ju dhe për bashkëshorten tuaj natyrisht. Faleminderit. Por rikthehem edhe një herë, ose por rikthehem më një herë në temat e bisedës sot, me dihet që pjesa më interesante ose më politike e zhvillimeve dy javëve të fundit ka qenë zgjedhja e presidentit. Zoti Majko, ju do jeni i detyruar të punoni me presidentin aktual, me presidentin e ri, zotin Moisiu, në ditët e ardhshme, që më tepër që bashkëpunimi midis presidentit dhe kryeministrit është evident në vend. Si e gjykoni ju kandidaturën e Moisiut si një president? Si një president dalë mbi të gjitha dhe me një konsensus gjitha forcave politike? Po mendoj që nga shumë pikëpamje bashkëpunimi nuk mund të vihet në dyshim. Në radhë parë nga pikëpamja politike, sepse procesi është i natyrshëm dhe zgjedhja e këtij presidenti mbart brenda një koncept të gjerë politik. Pra nuk mund të thuhet se kemi të bëjmë me një lloj kohabitacioni midis një presidenti të djathtë dhe një kryeministri të majt, por kemi të bëjmë me një president i cili është zgjedhur nga një tryezë e përbashkët, jo vetëm e PS-s dhe e PD-s, por e një momenti më të gjerë psikologjik të politikës shqiptare. Nga ana tjetër, ajo që mund ta quaj ana personale, me zotin Moisiu u ndaj një misi të vjetër, e cila lidhet me bashkëpunimin ton të hershëm që është nga krijimi i shoqatës Atlantikut, së bashku me Pollën dhe me mjaft kolegë të tjerë, figura të njohura të politikës. Dikur në opozit, unë kam qenë, themi, nga të parat socialistë që kam qenë antari i kryesisë së shoqatës Atlantikut. Dhe ndoshta me mënyrën se si e drejton dhe zoti Moisiu dhe me mënyrën se si ne ndërtuam një strukturë me shoqatën Atlantikut, është për të vënë në dukje fakti që shoqata Atlantikut të Shqipërisë është nga të paktat në lindje që nuk u nda, pasi në shumë vende ka 3-4 shoqata Atlantiku, si rrjedhojë le temi korrenteve politike që lëvizin brenda saj. Kështu që në kjo pikëpamje mendoj që zoti Moisiu ka dhënë një lloj, si thua, prove fleksibiliteti dhe më parë nga pikëpamja e mbajtjes së balancave. Për këtë, nga kjo pikëpamje unë jam optimist se kemi të bëjmë me një njerëz që e ka një karakter mjaft të balancuar për sa i përket marrëdhënieve me krahët e ndryshëm politik. Zoti kryeministër, një nga ndërkohë që pothuajse është pranuar nga të gjithë dhe është përshëndetur procesi i zgjedhjes presidentit për bashkëpunimi ose konsensusi i parë, nëse do ta quaj kështu, në këto 10 vite, ka pasur një hije dyshimi ose një pikë pyetje rreth emrit konkret, pra emrit të presidentit Moisiu. A mendoni që fakti që vjen nga një brez tashmë, fakti i moshës tij 74 vjeçare, fakti që ka studiuar në Bashkimin Sovjetik, që ka qenë në hierarkinë e lartë të periudhës komuniste e tjera, përbën një problem? Tani, çdo kandidati do zgjidhej, do ta kishte një lloj diskutimi. Por ma merr mendja që forcat politike diskutuan gjëre gjatë për sa i përket kandidaturave. Mbi të gjitha u respektua procesi. Sigurisht nuk duhet të thënë në këtë pikëpamje që cilësitë e zotit president, sapo zgjedhur, kanë të bëjnë thjesht dhe vetëm me procesin, dhe nuk kanë të bëjnë me atë vetë. Nga kjo pikëpamje mendoj që se ka mbaruar shkollën në Rusi, apo do ta mbaronte në Angli, apo është i vjetër, etj. Këto janë gjëra të cilat nuk kemi pse reflektojmë që tani. Është një njerëz i cili ka dhënë prova që ka ditur të drejtojë. Dhe ka ditur, siç e thash edhe më parë, të ruaj balanca në situatat apo në detyrat që ai ka pasur. Unë jam, e thash edhe një herë, jam i bindur që do të jetë njëri i ekuilibruar që do bëhet për sa i përket marrëdhënieve midis dy krahëve politike. Nga pikëpamje personale dhe po edhe deri diku politike, pa aq sa njohun zotin Moisiu, nuk mendoj se do të ketë
problemet të një presidenti i cili do të shtyjë të majtën dhe do të ofrojë të djathtën. Do përpiqet të ruajë një lloj ekuilibri patjetër. Bile do të thosha që kjo është prova kryesore e tij si president dhe unë mbetem optimist për sa i përket. Është komentuar vazhdimisht të nesmen dhe të pasnesmen e zgjedhjes presidentit fakti, nëse është i vërtetë, natyrisht nuk është i saktë, por ka qenë një hipotezë që një pjesë e madhe e qeverisë suaj ka votuar kundër presidentit. Po, tani hipoteza mund të ketë shumë. Po jo çdo hipotezë duhet parë nga koncepti asaj që shkruhet. Unë mendoj që vlera më e mirë në gjithë të diskutim do të ishte mënyra se si do t'i ofrohet bashkëpunimi presidentit të sapo zgjedhur. Dhe unë dëshiroj të them që me këtë president, qysh në takimin e parë dhe në vazhdim kemi orientuar një atmosferë do të thosha mjaft optimiste për sa i përket të ardhmes. Si gjykoni, zoti Majko, faktin që presidenti aktual Mejdani nuk arriti të rikandidonte? Unë i mbetëm asaj që kam thënë edhe përpara se të fillonte procedura e zgjedhjes presidentit të ri, që zoti Mejdani me aktin e fundit, pavarësisht nga dyshimet, diskutimet e futjes tij në logjikën e lojës parlamentare në votimin e fshehtë për zgjedhjen e presidentit, fakti që zoti Mejdani respektoi tryezën e partive, unë mendoj që i bën atij një nderim të veçantë dhe në mbylljen e mandatit tij presidencial. Dhe nga kjo pikëpamje do të thosha që jo vetëm që nuk i uli vlerat si individ, por përkundrazi i arriti. Dhe kam përshtypjen se shpesh në politik ekziston një logjik e cila nuk ndeshet para shumë në jetën normale. Fiton duke humbur e humbet duke fituar. Zoti kryeministër, si shpjegohet fakti që ju pothuajse nuk u involvuat në procesin e zgjedhjes së presidentit ose në procesin e seleksionimit të kandidaturave dhe të kritereve për presidentin? Kjo është një teknologji të cilën unë e kam zgjedhur vetë dhe nuk është pjesë e një kontestimi. Jo, absolutisht. Përgjithsisht e kam diskutuar dhe me kolegët e qeverisë, ne jemi përpjekur të shmangemi bërjes së qeverisë palë dhe jemi përpjekur ta monitorojmë procesin, por jo të bëhemi pjesë e saj. Ky ishte një proces në radh parë i takon të krerëve të politikës, të mandatuar me qartësinë më të madhe. A keni qenë konsultuar? Dhe nga kjo pikëpamje mendoj që diskutimet në tryezë kishin të bënin esencialisht me një diskutim politik dhe jo me një marrëdhënie le të themi strikt midis qeverisë dhe opozitës. Gjërat që aty diskutoheshin nuk kishin të bënin thjesht me marrëdhënie midis qeverisë dhe opozitës, kishin të bënin me një dhënien e garancive për presurinë e një institucioni i cili ishte shumë tepër se sa marrëdhënia thjesht qeveri-opozitë. A ka pasur presion dhe strukturave qeveritare ndaj një kandidati i cili fillimisht u deklarua si konsensual ambasadori shqiptar në Bruksel, zoti Kuko, që ai të refuzoi postin e presidentit ose kandidimin për presidentin? Jo. Zoti Kuko, nëse do kisha një kontestim për problemin e kandidaturës, zoti Kuko nuk do të kishte të bënte me kandidimin e tij fillestar. Unë do të kisha një kontestim, duke qenë se ai hyn tek miqtë e mi, unë kam bashkëpunuar me të si ambasador dhe kur ka qenë periudha ime parë gjatë periudhës luftës së Kosovës, ku i ka qenë ambasador në NATO dhe më pas është emëruar në Bruksel. Mënyra se si atë trajtoi shtypi pasi ai nuk pranoi, për arsye që i di ai në radh parë, por që mund të jenë shumë më të thjeshta dhe as pak të implikuara me logjikën jo po dosje sigurimi, jo po dosje. Ju keni një dieni për arsye të refuzimit të tij? Unë mendoj që në radh parë nuk mund të vihesh aludimi që Kuko ka një dosje të sigurimit të shtetit. Mos harroni që përballë tij kanë qenë dy njerëz, të cilët minimalisht kanë qenë në krye të shtetit, në vende të ndryshme, njëri president, kam fjalën për zotin Berisha dhe tjetri zoti Nano, kryeministër, dhe kanë pasur informacionin e mjaftueshëm për të paraprakisht për të nënkuptuar nëse kishin të bënin me një individ i cili ishte apo jo i implikuar le të themi me sigurimin e shtetit. Unë kam përshtypjen që zoti Kuko ishte një ambasador dhe është një ambasador në zenitin e tij, aq më tepër me vendimin e fundit të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave në shtator, kemi të bëjmë me një ambasador nga më të suksesshmit dhe që mënyra se si u soll, do të thosha, një pjesë e shtypit, po dhe politikanëve, ka shiti, ngel një mënyrë shumë e dyshimtë, që do të thotë se sa ta ka nevojën, përpiqen të thonë fjalë të mira, pastaj a janë përfshirë shërbimet sekrete shqiptare në një presion ndaj këtij kandidati, zoti Majko? Nuk besoj, sepse do të ishte një presion në radh parë naiv. Dhe e dyta, nuk do të ishte kaq mbushamendës përballë le të themi fytyrave shumë garantuese të zotit Berisha dhe zotit Nano. Dhe pyetja e fundit për presidentin, zoti kryeministër, fakti që ju keni ardhur në krye të qeverisë kryesisht nga një karrierë në muajt e fundit nga një karrierë ushtarake, keni qenë ministri i mbrojtjes, dhe fakti që presidenti i ri i vendit zoti Moisiu vjen gjithashtu nga mbrojtja, nuk ju duket se po militarizohet shumë struktura e ekzekutivit dhe e presidencës shqiptare? Ashtu kompleti tani se unë ministër Burare me vëmendje temat, pikat bazë të debatit tuaj
ose takimit tuaj me zotin Moisiu disa ditë më parë dhe mu duk se kishte mjaft përqendrim tek problemet e mbrojtjes dhe të ushtrisë. Tani të flasim pak për ushtrinë. E para njerë, ushtria shqiptare nuk është ndonjë faktor i cili ka qenë i vlerësuar më parë. Dhe ndoshta është hera e parë që njerëzit që kanë një lidhje psikologjike le themi apo edhe logjike në fundit, sepse zoti Moisiu ka punuar në radhët e forcave të armatosura, po diskutohet kaq shumë. Unë kam përshtypjen që ushtria në Shqipëri, nga pikëpamja e influencës në politikë, nuk ka qenë një problem. Në të kundërt, forcat armatosura të Shqipërisë kanë patur gjithmonë problemin se si të krijojnë një lloj lobingu pozitiv për të përkrahur në reformat që ata po bëjnë aktualisht në bashkëpunim me Pentagonin dhe NATO-n. Dhe nga kjo pikëpamje mendoj që një anë tjetër pozitive vendosjes presidentit të ri, zotit Moisiu, në postin përkatës, edhe si komandant i përgjithshëm, që do të jetë më pas, unë mendoj që do të jetë një ndihmë, qoftë edhe modeste nga pikëpamje psikologjike, po pse jo edhe nga pikëpamje materiale më pas, për t'i dhënë forcave të armatosura një vend të cilin ato akoma nuk e kanë marrë në atë pikë që meritojnë. Kështu që ne nuk kemi pse diskutojmë që shiko se po na militarizohet shumë skena politike. Kam përshtypjen që ne do t'i shikojmë edhe me një ndjenjë entuziazmi, sepse përgjithsisht ata që vinë apo janë të lidhur me psikologjinë e ushtrisë përveç rregullit nuk sjellin në një moment tjetër. Zoti kryeministër, si shpjegoni se si mund ta gjykoni ju këtë periudhë mjalti ose muaj mjalti midis Nanës dhe Berishës, dy liderëve të forcave politike në vend? Kam parasysh që marrëdhëniet midis tyre, kontaktet midis tyre madje kanë tejkaluar thjesht procesin e zgjedhjes presidentit. Kjo mendoj nuk mund të quhet thjesht muaj mjalti. Mendoj që duhet parë në një barazh më të gjerë. Edhe kam përshtypjen që të dy po luajnë mjaft mirë politikisht. Sigurisht që është ende herët për të thuar se kush do të jetë ai që do të dali më i fituar nga kjo. Por kam përshtypjen se tani më tepër sa diskutojmë se kush do dali më i fituar nga ky dialog, kam përshtypjen që të fituarit e mëdhenj janë atmosfera psikologjike në Shqipëri, është situata politike në Shqipëri, është një hapësirë që lejohet të institucioneve. Ju ndjeni këtë atmosferë? Po sigurisht. Por do të thosha që atmosfera përgjithsisht nuk mund thuhet që ishte polarizuar në momentin kur ky takim e organizua. Por do të thosha që u krijuan disa garantë më tepër. Tek e fundit u takuan dy njerëz që nuk takoheshin prej 10 vitesh dhe që drejtonin sipas mënyrës tyre dy partitë kryesore të vendit. Ky në thelb le t'i lëm emrat, le të largohemi pak edhe nga qenit shqiptar dhe Shqipëri, përballë të tjerëve që diskutonin edhe për integrimin e Shqipërisë dhe për marrëdhëniet me Shqipërinë, ishte një lloj handikapi i cili nuk na bënte nder të gjithëve ne, pa përjashtim. Pra në kjo pikëpamje mendoj që takimi i zotit Nano me zotin Berisha realizoi më shumë se sa një takim konsensual. Nga ana tjetër, mendoj që ai krijoi edhe një ndjenjë, le të themi, frustrimi. Ndoshta as do ta përdor të shprehje, po vërtet e meritojnë një pjesë, le të themi njerëzish, të cilit ishin mësuar që gjithë situatat negative të justifikonin me faktin që këta dy njerëz nuk takoheshin. Që ishin mësuar të justifikonin edhe të metat e tyre me faktin që këta njerëz nuk takoheshin. Tani, këta njerëz takuan. Çudia ndodhi dhe normalisht në Shqipëri po troket më shumë profesionalizmi politik. Sigurisht që procesi duhet kontrolluar. Unë vëre reagime të dyanshme, qoftë nga Partia Socialiste, qoftë nga drejtues Partisë Demokratike, që në një mënyrë apo tjetër kërkojnë që këtë proces mos e shikojnë si një proces i cili ka tendenca për të vazhduar më tutje. Unë them që kjo që po bëhet është normalja. Dhe unë këtu desha ndërhyj pikërisht. Ka komente të cilat thonë që ky bashkëpunim i zotërinjve Nano Berisha, pra si përfaqësues dy forcave kryesore, mund të vazhdojë edhe më tej në zhvendësimin ose në rishikimin e leadershipit të gjykatës kushtetuese mbase edhe më gjerë Komisionin Qendror Zgjedhjeve. Këtu do të kisha disa rezerva të drejtën blendi. Domethënë dialogu i një tryeze sigurisht nuk mund të përcaktoj procedura për gjëra të cilat janë të shkruara në kushtetutë dhe në ligje. Pra ne nuk mund të në emër dialogut të krijojmë institucione të cilat të vendosin për gjëra të tilla që në konceptin kushtetues, çrëndësi kush janë emrat që drejtojnë aktualisht, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në një mënyrë apo tjetër janë të paprekshëm dhe kanë një mandat të cilin nuk mund t'ia preki kollaj asnjë tryezë politike. Sigurisht që diskutimet mund të jenë në konceptin e rregullimit,
por do të isha shumë i rezervuar të mendoja që një tryez politike të vendosi për institucione të cilat rregullat në radhë parë kanë të përcaktuara në Kushtetutën e Republikës U la Shqipërisë. thuajse hapur në takimin e tyre të fundit, ose u deklarua thuajse hapur që janë të pakënaqur dyja palët me rolin e shefit shikut, zotit Klosi. Ju do jeni i predispozuar ose a mendoni që mund t'i kërkoni presidentit të ri zëvendësimin e tij, si pasojë e presionit? Po kush është i kënaqur nga Klosi? Klosin përgjithsisht e lavdrojnë kur mendojnë që ai po bën një punë që atyre u shkon, ose u duket se po u shkon për shtat sipas mënyrës tyre. Unë mendoj që zoti Klosi për atë mënyrë se si e kam njohur unë, është një bashkëpunues i shkëlqyer me partnerët tanë strategjik. Dhe nga pikëpamja e influencave të tij në politikë kam përshtypjen se kjo më tepër fryhet se sa i dedikohet vetë zotit Klosi si kryetar të Shikut. Aktualisht do të thosha që në marrëdhëniet e mia si kryeministër me zotin Klosi, çuditërisht çuditërisht do ta them këtë. Ne po kalojmë marrëdhënie mjaft mira, edhe mjaft korrekte. Sa duket ju pas keni ndryshuar mendim zoti Majko, sepse në turin e parë tuaj si kryeministër keni pasur marrëdhënie mjaft tensionuara me zotin Klosi. Po, dhe kemi pasur marrëdhënie tensionuara. Por kjo nuk ka qenë e lidhur thjesht dhe vetëm me emrin e zotit Klosi. Kjo është një histori më vete që hyn tek ato arsyet shtetërore për cilat një kryeministër apo një kryeministër është më mirë të mos i japi shumë gjuhës. Të rikthem te një nga problemet më të mprehta të qeverisisë tuaj, që është dështimi në procesin e privatizimit të bankës kursimeve. Si e gjykoni këtë? Që nga emërtimi, fakti dështimi i privatizimit bankës kursimeve. Në thelb, banka e kursimeve është një mall i paorganizuar, por shumë i mirë. Është një bankë në ekspansion dhe ajo që quhet dështimi, në fakt përbën një nga bankat më të mëdha të Shqipërisë, që ka një treg garantuar në Shqipëri dhe që sapo ju dha licenca për të hapur degën e vet në Kosovë. Dhe shumë shpejt do përgatitet për të vazhduar ekspansionin e vet në Maqedoni. Nga pikëpamja, pra, flas me logjikën se kur thot dështimi, duket sikur ka dështuar banka. Jo banka, dështimi i procesit privatizimit bankës kursimeve. Me sa kam është një dështim mëse i hapur dhe shumë i qartë, zoti Majko. Ju jeni gazetar dhe keni drejtën bazuar në informacionet që keni të thoni që është dështim. Unë po ju them që jo pa të drejtë, zoti Islami kur bëri ministri i financave, kur bëri konferencën e shtypit, kishte në dy krahët e tij përfaqësuesin e Bankës Botërore dhe të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Nëse ai do të ishte një dështim, ju siguroj që ata dy nuk do të ishin aty. Problemi është që gjërat po shikohen hap pas hapi. Edhe përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të Bankës Botërore në fakt e kishin këtë shqetësim. Fakti është që, siç e thash, është i madh i shkëlqyer, po i pa organizuar mirë. Dhe për detyrimet që ka si bankë kursimesh, e cila mbulon një marrëdhënie shumë të gjerë, jo thjesht si bankë, por dhe si garantues i marrëdhënieve me buxhetin e shtetit dhe me balancat ekonomike në Shqipëri, dy bankat, edhe San Paolo dhe Intesa, që janë banka shumë serioze, për momentin thanë që ne nuk e mbulojmë dot, pasi ato kishin operacionet bankare. Kjo është njëra anë e problemit. Ana tjetër është duhet të thënë fakti që sistemet bankare përgjithësi, unë s'do të bëj ekspertin këtu, po flas pak me gjuhën e atyre që më kanë folur. Sistemet bankare përgjithësisht janë sisteme shumë konservatore dhe që janë shumë kujdesshme. Ajo që ndodhi në para disa muajsh kur kreditor me lajme falso u drejtuan drejt bankës sporteve të bankës kursimeve, sepse kishin dëgjuar diku se ajo do të falimentonte. Krijoi një përshtypje jo shumë pozitive për tregun bankar në Shqipëri dhe për klientelën e saj. Kështu që normalisht ka një lloj rezervimi për të parë ecurinë e mëtejshme. Kjo na ka bërë ne që tani fillojmë të mendojmë së bashku me FMN dhe Bankën Botërore një mënyrë të re të bashkëpunimit dhe të mirë menaxhimit të bankës kursimeve. Pa diskutim që hapja e shumë bankave private ka thithur një pjesë të mirë të cilësive, të kualiteteve, të fuqisë punëtore që mund fare mirë të punonte në bankën e kursimeve, por për 100 arsye nuk punojnë në të. Kjo ka bërë që ne të fillojmë të mendojmë për një ristrukturim të bankës kursimeve, gjithmonë në bashkëpunim me FMN dhe Bankën Botërore. Dhe me sytë e tyre të ftohtë nuk jam i bindur se ne jemi duke ecur drejt ndonjë dështimi. Megjithatë, zoti Majko, duhet ketë një kosto relativisht të madhe për buxhetin e shtetit mos privatizimi i kësaj banke. Jo, i parashikuar në privat. Jo, nuk ka asnjë kosto. Sidoqoftë ju jeni detyruar të shkurtoni buxhetin e shtetit lirshëm. Jo, po flisni me kryeministrin. As edhe një prerje. Përkundër. Nga do vinë këto para që do të mbulohen? Mos u shqetësoni. Unë po ju them që Banka e Kursimeve por i merr veten, po në thelb blendi tek e fundit mua më pëlqen pyetja për një gjë. Në 4 muaj që unë po drejtoj qeverinë, ky është le të themi kur diskutojmë duke pirë një kafe me kolegët, le të themi një gol që ne e pranojmë se na është bërë me qenë se jemi në fundit dy banka u troqën dhe qytetari është interesuar të di pse u troqën.
po i siguroj që nuk ka të bëj me ndonjë dobësi të bankës së kursimeve. Nuk e them këtë sepse jam kryeministër, por tek e fundit kam dy garantë me paftësinë e Ministrisë të Financave shqiptare për ta shitur këtë bankë. Jo. Ju garantoj që nuk ka të bëjë me paftësinë. Unë po ju them që kjo gjithçka që po zhvillohet në sytë e ftohtë të bankës botërore të TMN-s. Dhe po e përsëris, nuk janë nga ato lloj syshi të shtyn drejt dështimit. Të rikthem edhe një herë, a jeni i sigurt që mos privatizimi i kësaj banke nuk do të ndikojë buxhetin e shtetit, ku ishte parashikuar një pjesë të ardhurë të buxhetit nga privatizimi i kësaj banke dhe Alp Telekomit? 0 lek. Asnjë lek nuk do të preket nga buxheti. Në të kundërt, ne nuk do të kishim marrë vendimin për rritjen e pagave, të pensioneve, të nivelit minimal të pagës, që në thelb për bëjnë një revolucion më vete për strukturën e pagave në Shqipëri. Keni folur me njëherë mbas ardhjes tuaj në krye të qeverisë, keni folur për shkurtimin buxhet, të cilat do bëjnë kryesisht e shpenzimet. Po. Sa shkurtime janë bërë dhe ku kanë qenë? Ku janë? Të gjitha këto shkurtime janë bërë në vëzhgimin e parlamentit, me ligjin përkatës të shkurtimeve të buxhetit. Sigurisht një pjesë e madhe e shkurtimeve ishin për sa i përket shpenzimeve operative, që kanë të bëjnë me këto që njerëzit kanë qef nga ngacmojnë e qeveritarëve. Jo makina, jo kompjutera, jo tavolina, jo rikonstruksion e zyrash etj. Kjo nuk do të thotë që ne i vëmë vizën të gjithave, se tek e fundit shteti ka fytyrën e vet, duhet të rregullojë diçka. Por ato janë të shkurtuara në maksimum. Unë po nis nga kryeministria ku janë shkurtuar mbi 30%. Por tek e fundit kjo nuk ka prekur ato që ne i quajmë projektet tona prioritare. Prandaj nga kjo pikëpamje nuk ndihemi i shqetësuar. Për shembull, po ju them një element që pavarësisht se ne prem pjesë të caktuara të buxhetit, shpenzime operative etj, nuk prem asnjë qindark në ujësjellsa apo në elemente të tjerë që kanë të bëjnë me standardet e jetesës së njerëzve. Mund të prisni ujësjellsa, zoti Majko, edhe këto që janë nuk ka ujë pothuajse 20 orë në ditë. E di Blendi tani që gjërat nuk priten dhe me shumë entuziazëm, por në fund të fundit ne jemi duke bërë më të mirën. E di që shumë njerëz janë të prirur të hapin robinetin, s'ka ujë, do të thotë që asgjë nuk funksionon. Jemi duke bërë këtë gjëra hap pas hapi. Siç e shikoni, nuk e di, ka ardhur informacioni këtu tek televizioni juaj, por bëhet fjalë për një plan strategjik që ne po e bëjmë së bashku me donatorë të huaj. Pothuajse ujësjellset kryesor do të merren nga menaxhues privat të huaj, dhe meqense po flasim për Tiranën, ne diskutojmë me 1 nga 4 menaxhuesit më të mëdhenj të Europës. Është një firmë e njohur spanjolle, por mund të flasim edhe për investime të tjera që kanë të bëjnë me kooperacionin italian, të cilën unë shpresoj që do të ndihet në Tiranë. Kur mund ndihet përmirësimi në Tiranë? Nesër. Kur mund ndihet? Mund mendoj që do ndihet mjaft shpejt. Jo bëra këtë ndërhyrje zoti Majko. Eci me logjikën që ne nuk kemi duke menduar që thjesht mbyllja e lidhjeve të palishme, që është një problem shumë shqetësues, apo mbyllja e lavazheve, se tek e fundit Tirana duhet të ketë lavazhe, do të na garantojë gjithë ujin. Faktikisht për strukturën e ujësjellësit që ka, Tirana ujë ka dhe ujë s'ka, sepse ka shumë keq përdorime. Një pjesë e ardhjes së ujësjellësit ka një keq përdorim të madh, sidomos në zonat fshatare që e përdorin edhe për ujitje, por nëse kjo është një problem i cili nuk na justifikon ne para qytetarëve, por tek e fundit na vënë me faj që nuk ndërhyjmë. Ajo që do thosha unë është fakti që ne po mendojmë që t'japim më shumë kompetenca pushtetit lokal për sa i përket ujësjellësve. Dhe ngritja e disa modeleve, po përmend modelin e Korçës, po ju siguroj që nuk po e përmend sepse jam deputet i Korçës, po një vit përpara në Korçë llogaritej me orë. Tani është ujësjellësi ndër më modernët, edhe sepse menaxhimi ka ndryshuar, ndër më modernët në Ballkan. Kjo që po them nuk është në imburje. Jo, nuk jam, unë insistova zoti Majko, sepse sa mbaj mend unë që kam qenë fëmijë vazhdimisht, kam dëgjuar gjithmonë të njëjtin refren, që hyrja në punë e Bovillës do ta çlirojë përfundimisht Tiranën nga ankthi i ujit pishëm. Ndërkohë duket se Bovilla ka hyrë në punë prej vitesh dhe vazhdon në njëjta gjendje në Tiranë. Mund të ketë përmirësime të pjesme, por jo të ndjeshme. Një kuptoj. Mbase ju keni të drejtë si gazetar ta bëni këtë pyetje edhe me një lloj ironie kashimeje si kryeministër, por unë do të thosha që le t'i bëjmë gjërat në logjikë, jo justifikuese. Kur është ndërtuar Bovilla, numri i banorëve në Tiranës ishte aq sa ishte. Kurse aktualisht Tirana dhe Durrësi, që kanë problemet më të mëdha për ujin e pishëm, janë 2 zona të cilat janë në një ekspansion të madh, qoftë në ndërtime, qoftë në ardhjen e shumë banorëve nga zona të tjera. Kjo bën që këto çekuilibrime të ndihen edhe për sa i përket ujit të pishëm. E thash, kjo nuk është një justifikim, por gjithsesi ne jemi duke diskutuar, dhe jo vetëm diskutuar thjesht në teori, por jemi duke marrë vendimet praktike, të cilat unë shpresoj që jo thjesht me shpresë të kemi ndikimet e para në popullsi. Sigurisht shumë njerëz e morën me një gjysmë ironie kur thamë që do të ketë ndryshime në energjinë elektrike, por ja që ndryshime ndodhen. Nuk e dim se do zgjasin, s'do qoftë.
në fakt, tani o blendi hall të kesh e hall mos kesh me këtë pyetje energji elektrike. Por ne përpiqemi t'u themi njerëzve që me energjinë elektrike, me ujin e pishëm, me problemet e rrugëve, me problemin e pagave, me problemin e pensioneve, janë gjëra të cilat kjo qeveri, pa bërë shumë shamata, kërkon të jetë e pranishme të qytetarët. Ajo që kam kuptuar unë si kryeministër dhe i kam vënë vetes detyrë është që njerëzit janë mbushur deri në fytyrë me politikë dhe me llafe. Pra, po përpiqem që t'i ofroj mënyrën e qeverisjes se ta ndjejnë këtë gjërat kur bëhen dhe jo kur thuhen. Kështu që edhe problemin e ujit, them që do t'i ndjejnë në një kohë shumë të shpejtë. Zoti kryeministër, meqense më përmendët rrugët, po i kthehem asaj që mund quhet ose që ju vetë keni konsideruar, thuajse edhe publikisht si sfidën tuaj më të madhe të kësaj qeverisje, ndërtimin e rrugës Durrës, Kukës, Morin, Prishtinë. Natyrisht është një nga veprat më të rëndësishme për komunikimin, jo vetëm të Shqipërisë me veriun e saj, por sidomos për lidhjen midis Shqipërisë dhe Kosovës, që mund të japi shumë efekte në zhvillimin ekonomik e tjera. Jemi pothuajse të gjithë dakord me këtë. Ndërkohë, duket se entuziazmi juaj në ndërtimin e kësaj rruge lë shumë pikpyetje pas. Ju jeni hedhur në këtë ide, ndërkohë që nuk ekziston asnjë projekt konkret, paktën shumë specialistë thonë këtë, ndërkohë që nuk dihet se nga do të kalojë. Gjatë një takimi që ka pasur rreth 2 javë më parë me një grup gazetarësh kosovar, vetë presidenti Majdani thoshte që kemi 3 mundësi kalimi, përmes luginës Fanit, nëpër male, një trajektore që parashikon një tunel ose diçka tillë. Pra fakti që jeni përfshirë në një projekt pa pasur asnjë ide akoma të qartë, pa pasur një projekt konkret, pa pasur një studim mirëfillt, ta mendon që është një ide e hedhur pak në erë? Jo. Dhe them që ndoshta ky është projekti pa optimizëm, nga projektet më të rëndësishme që diskutohet në gjithë terrenin shqiptar aktualisht. Edhe kjo nuk është shprehja ime, kjo është një shprehje që e kam marrë i huazuar Arber Xhaferit. Mendoj që ky projekt është një nga projektet më të rëndësishme, i cili nuk ka të bëjë thjesht me faktin se nga do të kaloj. Nuk e di se kush inxhinieri ju kanë thënë që nuk ekzistojnë projekte. Për këtë, pikërisht për arsye të bërjes transparente dhe të hapjes një debati publik, jo me politikanët, po me njerëzit teknik, ne si qeveri organizuam një konferencë kombëtare, ku ftuam jo vetëm nga Shqipëria, por nga Kosova dhe më gjerë. Dhe ajo që më çuditi dhe mua, për këtë rrugë, në mënyrë të pjesme ose jo, ekzistojnë diskutime shumë të vjetra midis inxhinierësh. Unë kam dëgjuar në atë konferencë diskutime të inxhinierëve që kanë kaluar të moshën 90 vjeç. Kam parë projekte të para luftës së parë botërore, pas luftës së parë botërore, projekte italiane të luftës së dytë botërore, janë gjëra të cilat janë diskutuar, janë gjëra të cilat janë menaxhuar ndërmjet inxhinierëve. Por ju siguroj, nuk besoj se ju do shkonin Bankën Botërore me projekt Austro-Hungarisë për ndërtuar të rrugë. Të vazhdoj. Po. Mund t'ju them që për fat të keq të pesimistëve, për sa i përket kësaj rruge, Banka Botërore ka miratuar një fond që arrin afërsisht $20 milion për sa i përket rrugës Durrës-Morin. Dhe nga kjo pikpamje mendoj që optimizmi i tyre nga ndonjëherë ja kalon edhe optimizmit të ndonjë shqipfolsi. Po nga kjo pikpamje mendoj që ne kemi marrë situatën në mënyrë hap pas hapi, pa optimizëm të tepruar, dhe fakti që nga deklarimi i ecurisë së kësaj ideje deri sot kemi krijuar grupin e punës, po krijohet në Ministrinë e Transportit grupi projektuesve, po ecën me shpejtësi diskutimi i krijimit të fondit posaçëm dhe në parlament në një mënyrë do të thosha totalisht konsensuale me përkrajjen e mazhorancës së të opozitës, kaloi ligji i taksave, i cili mbledh mbi $20 milion në vit minimalisht për këtë rrugë, gjë që e bën këtë projekt të pandalueshëm dhe çdo qeveri e vën në një presion të padiskutueshëm për ta çuar këtë rrugë deri në fund. Mua më bën që të ndihem, le të themi, jo optimist, por realist, se nuk jemi duke folur për ëndra, po jemi duke folur për një projekt i cili do të krijojë një treg. Ajo që mendoj unë se duhet të diskutojmë pas diskutimeve konsensuale, problemeve të statusit Kosovës apo të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, statusi i shqiptarëve në Malzi etj etj, mua më duket se ajo që në thelb gëlon poshtë është tregu. Tregu ku biznesi shqiptar me paratë e veta do të blejë të ardhmen dhe statusin e Shqipërisë. Jo, jam dakord krejtësisht me këtë logjikë, zoti kryeministër, po i pyes edhe një herë. A keni projekt të gatshëm për ta paraqitur tek donatorë të interesuar për të investuar në këtë rrugë? Pa diskutim blendi që ne po bashkëpunojmë me donatorët dhe ju siguroj që shumë shpejt do të shikoni veprime praktike. Po, a ka projekt konkret për këtë? Po tani, unë zoti them të gjitha gjërat e mira këtu te ty. Është mos e normale, zoti kryeministër? Mendoj... Ju kam parë ta prezantoni këtë rrugë përpara 5-6 përfaqësuesve diasporës kosovare më shumë në Zvicër, dhe më zhdukur shumë naive që të filloj një projekt i tillë që kërkon rreth $300-400 milion
me disa përfaqësues të cilët nuk mund mbledhen pothuajse asgjë. O ironik i lindur, se të kam dhe mik. Po, është e vërtet. Jo pa qëllim, unë e prezentova atje. Dhe kjo e thjesht për të bërë një spektakël me emigracionin. Por, e paraqitja përballë një prej shtresave më të interesuara të shqiptarëve jashtë kufive shtetëror, të Shqipërisë dhe të Kosovës, për këtë rrugë. Sepse janë ata që e vuajnë më tepër të parët problemin e kësaj rruge dhe po ashtu interesimi është i jashtëzakonshëm. Unë kam ftesë për shkuar edhe në Gjermani, po edhe në vende të tjera për të debatuar të kësaj rruge. Dhe është një arsye më se normale që shqiptarët të mos i mbledhesh në për takime jashtë Shqipërisë dhe jashtë Kosovës për të thënë se kush është burri më i mirë i Shqipërisë dhe Kosovës apo burri më i keq i Shqipërisë dhe Kosovës, por të diskutosh projektet natyrave të tilla të cilat mendoj që krijojnë një atmosferë akoma dhe më të qartë për sa i përket faktorit shqiptar në rajon. Por ajo që do të them, për sa i përket ecurisë së projektit, qeveria ndërkaq që ka kaluar vendimin i cili ngarkon drejtorinë e përgjithshme të rrugëve për të ngritur grupin e projektimit në bashkëpunim me institute projektuese shqiptare. Ne dëshirojmë që problematika që shfaqet përballë kësaj rruge, përballë këtij projekti të madh, të zgjidhet përgjithsisht nga projektues shqiptar. Këtu është dhe shqetësimi më i madh me sa duket i institucioneve ndërkombëtare, të cilat mendojnë që një projektim shqiptar nuk do të mund të thithë vëmendjen ose interesin e donatorëve. Jo. Më ju siguroj që nga ato takime dhe kontakte që kam unë, bëni optimist për ata specialistë që kemi Blendi. Po ju them, jo se duhet bëj rolin e kryeministrit që do të hiqet pro shqiptar më shumë se ç'duhet. Po ju them që kemi specialistë të mrekullueshëm. Dhe ato rrugë që ne na duket se na kanë bërë firmat e huaja, një pjesë të madhe të tyre kanë bërë firmat shqiptare duke punuar si nën kontraktor, sepse nuk plotësojnë standardet e Bashkimit Evropian për arsye të kuptueshme, sepse një pjesë e tyre ka një eksperiencë që limitohet në 10 vitet e pluralizmit shqiptar. Zoti kryeministri, ju keni mbështetur shumë shpresa tek ajo që quhet taksa për ndërtimin e kësaj rruge, që kaloi sikur se thatë dhe ju në parlament me votat e mazhorancës dhe të opozitës në këtë klimë konsensusit përgjithshëm që përfshiu që nga presidenti më pas. Por a mendoni që sipas llogaritjes që vetë ju bëni, ju thatë rreth $20 milion, minimalisht $20 milion në vit, i bie që rruga Durrës-Kukës-Prishtinë të përfundojë mas rreth 20 vjetësh? Po ju e vutre besoj që unë nuk thash që kjo taksë do të ndërtojë rrugën, po kjo taksë minimalja do të aktivizoj strukturat shtetërore dhe do të jetë një presion aktiv edhe nga publiku, karshi çdo strukture shtetërore për ecurinë dhe transparencën e këtij korridori, i cili po e përsëris është nga më strategjikët për të ardhmen e faktorit shqiptar dhe do të thosha të biznesit, të lobit të biznesit shqiptar qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Janë një varg projektesh teknologjike dhe dëshiroj të them një fakt shumë të thjeshtë. Ka një interes të rritur dhe mjaft optimizëm nga lobet financiare ndërkombëtare pas kalimit të taksës, sepse shpesh ekziston kjo psikologji që shqiptarët presin që t'ja ndërtojnë të tjerët shtëpinë. Fakti është që ne po japim sinjale që edhe ne do bëjmë pjesën tonë. Sigurisht ndihma s'do na mungoj. Përpara se të kaloj në një blok publicitar, duhet bëj edhe një pyetje të fundit për ta mbyllur kapitullin e rrugës. Gjatë takimit keni pasur pardje, mos gaboj, me presidentin e ri zotin Moisiu, i keni diskutuar dhe mundësinë për t'i bërë një ftesë ose për të përfshirë dhe strukturat e NATO-s në ndërtimin e rrugës Durrës-Kukës-Morinë, mos gaboj, të paktën në shtyp ky lajm është dhënë. Ndërhyrja e strukturave të NATO-s është një ide që është diskutuar dhe më përpara. Ka qenë shaka apo serioze, sepse jo, ka NATO të vi për të ndërtuar një rrugë që lidh Shqipërinë me Kosovën? Përgjithsisht presidenti me kryeministrin nuk bëjnë shaka. Aq më tepër kur e nxjerrin në komunikatën për kacet të shtypit. Por meqense ç'punë ka NATO për të ndërtuar rrugë, ja që ka punë dhe ka ndërtuar edhe 3 kilometra e gjysmë, por nuk e di e keni parë, është diku në lumin e Matit dhe është një rrugë e shkëlqyer. Ka qenë gjatë kohës luftës Kosovës, mos gaboj. Jo, është vonë. Blendi, merr një kamerë, ngarkon një kamerë të klanit dhe do të shikoni një rrugë të mrekullueshme. Atëherë do të rikthehemi përsëri në transmetim drejt për drejt mas një spacio të shkurtër publicitare që besoj që regjia duhet ta ketë gati. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me kryeministrin Pandeli Majko. Zoti kryeministër, dje familja mbretërore shqiptare mbas një mërgimi 63 vjeçar është rikthyer në Shqipëri. Pra, e përbër në radh parë ose drejtuar nga gruaja bashkëshortja e mbretit Zog, mbretëresha Gjeraldina, si dhe nga djali i tij Leka, pretendent për flonin mbretëror. Si e gjykoni këtë kthim të familjes mbretërore, e cila normalisht duhet jetë e fundit e kthyer në Europë? E mendoj se një kthim më së normal. Më së normal, sigurisht historia jonë ka probleme të veta.
Po përfundimisht edhe ne duhet mësohemi pa i bërë shumë leksione vetvetes, që Shqipëria në një periudhë kohë të caktuar ka pasur një mbret dhe ne duhet ja pohojmë të vetes me kritikat apo me të mirat që ka patur kjo periudhë. Dhe normalisht po fillon ai proces që unë e konceptoj mbase shpreha nuk është shumë e goditur, po fillojmë një lloj pajtimi të vetvetes me historinë tonë. Pavarësisht se është një histori me shumë thepa, me shumë kontradikta etj. Në fundit Ahmet Zogu ka qenë mbreti i shqiptarëve dhe ka jo pak arsye të diskutosh për anët pozitive të mbretërisë së tij dhe mënyrën se si ai ka qeverisur vendin. Ashtu siç për shembull ne do fillojmë avash të themi që Enver Hoxha ka qenë komandanti i Lançit dhe do diskutojmë anët pozitive dhe negative. Komandanti nga fundi se këtu do hynin konflikt me zotin Moisiu. Po dhe mund të hymë në konflikt për diskutime. Të duket se deri në vitin 44, në fillim 44 ka qenë zoti Spiro Moisiu. Ja ti komandanti luftës. Ke të drejtë, Blendi. Po tek e fundit, ja që do sqarojnë edhe këto. Po ne do fillojmë të paktën të mos kemi frikë për mendim emra. Zoti kryeministër, ka pasur një ide fillimisht rreth 2-3 vjet më parë që mbretëreshës Shqipërisë Gjeraldinës, e cila zyrtarisht ka qenë pothuajse një vit mbretëresh dhe më pas, mund të jepet ose drejta për të marrë pensionin e të shoqit si kryetar shteti. E shihni të mundshme këtë gjë? Ka një ligj të Shqipërisë në Shqipëri në të cilën bashkëshortja ka të drejtë të përfitojë pensionin e të shoqit nëse nuk ka mjet tjetër jetese. Përnders mëzure pak më kushtu do ta diskutoj me ekspertët dhe nuk kam ndonjë kejdashje në konceptin e rezervimit. Për mua është e rëndësishme njerë që gjërat ndodhen qetësisht, edhe shqiptarat me probleme dhe ata pa probleme kanë filluar të kthehen në këtë vend për ta parë atë si pjesë të pandashme të vetes tyre. E çon si kanë tjerat, ato zgjidhen e zuri e sipër. Dje dogana dhe policia kufitare i ka bllokuar pretendentit për fronin mbretëror Lekës rreth 11 arka me koleksionin e tij të armëve. A mendoni që ky konflikt mund të ndikojë çik për të tensionuar situatën? Ja. Nuk besoj. Paktën po u menaxhua mirë dhe nuk do fryhet në konceptin që këto 12 arka do bënin namin në Shqipëri, domethënë se në fundit me sa njoh unë nga mënyra se si kam diskutuar dhe me përfaqësues legalitetit, Leka Zogu është një admirues i armëve, pasi e ka mbaruar një akademi ushtarake. Është një koleksionis i njohur. Është dhe si natyrë është militar, nëse mund të shprehemi kështu kur përmendëm edhe presidentin e sapo zgjedhur. Dhe nuk përjashtohet fakti që kemi të bëjmë me njëri i cili i pëlqen armët. Por sigurisht nuk dua të eci me logjikën që këto 12 arka janë nami që mbreti po sillte me vete, do bënte kush e di se çfarë. Me sa po vëre reagimet e përfaqësuesve të Partisë Legalitetit kanë qenë të qeta, me dokumenta, me transparencën përkatëse. Sigurisht edhe institucionet tjera do bëjnë punën e tyre, po nuk i shoh si një problem që të shikohet si një shqetësim i madh. Për një arsye shumë të thjeshtë, Blendi, nëse këto armë do silleshin për qëllimet këqija, nuk do vinin me këta avion, do vinin nga drejtimet tjera. Në Shqipëri ka shumë rrugë të tjera për të futur 12 arka me armë. Kështu që ato erdhën së bashku me familjen dhe në një mënyrë që unë mendoj duhet parë me fleksibilitet. Pastaj, çfarë kemi ne kritika për periudhën e mbretërisë etj, apo për disa momente të 97-s, këto janë momente të tjera. Tani flasim për problemin e këto 12 arka me armë, duhen politizuar apo jo? Unë mendoj se jo. Zoti kryeministër, pak më një herë mbas ardhjes tuaj në krye të qeverisë, ju keni bërë një deklaratë në Vlorë, mos gaboj, që më ka befasuar. Besoj që do të jeni qenë vetmi kryeministër që keni deklaruar kur vjen puna për të përballuar trafikun, jemi nuk do të marrim parasysh as drejtat e njeriut. Ka qenë një lapsus apo jo? Jo në konceptin e lapsusit. Unë u shpjegova në interpelancë, po zoti Pjetër më bëri një pyetje rreth saj. Në fundit ne po ju heqim të drejtën qytetarëve që të mbajnë mjete motorike me një fuqi të caktuar. Dhe është një nga masat më radikale, i cili prek, le të themi, strukturën mafioze, por prek edhe, po themon, dëshirën e qytetari apo të huaj, i cili dëshiron të ketë mjete të tilla në Shqipëri në përdorim. Nga kjo pikëpamje, kjo mund të quhet edhe shkelje e drejtave të njerëzit apo element të tjerë. Ajo që duhet të vë theksin unë është që kjo e para nuk duhet fryr, por nga ana tjetër nuk mund ta fsheh një arsyetim i cili s'ka të bëjë me drejtat e njerëzit,
ka të bëjë me konceptin tim për një ashpërsi më të madhe karshi krimit organizuar në Shqipëri. Aktualisht që flasim, megjithëse ne se kemi publikuar, në luftën kundër trafikut për herë të parë janë orientuar edhe forcat e elitë të ushtrisë. Pasi ky trafik rrezikon në kuptimin e bashkëpunimit me forcat e policisë dhe plotësisht e ligjshme. Dhe pasi ky trafik rrezikon të kthehet në një mallkim për Shqipërinë. Ajo do thosha unë është fakti që me këtë sens, siç e kemi marrë, pa dashur të neglizhoja punën e bërë edhe përpara me nga qeveritë e mëparshme, sidomos nga qeveria Meta, kam përshtypjen që jemi duke ecur drejt një koncepti të qartë për luftën kundër trafiqeve. Fakti që Shqipëria kaloi nga grupi i tretë në grupin e dytë, ishte pjesë edhe e besimit për masat e vendosura që po merrte qeveria shqiptare. Konkretisht, ku mund të përfshihen trupat e elitë të ushtrisë për të parandaluar trafiqin e Majko? Lejohen me ligjin. Jo, ku konkretisht do përdoren? Jam dakord që lejohen. Tani doni detajet e operacionit? Jo, flas në parim. Në parim janë në bashkëpunim me forcat e policisë për operacionet përkatëse. Dhe mund t'ju them që bashkëpunimi ka qenë mjaft efektiv, një nga arsyet pse unë vajta vizitova herën e fundit edhe përballë medias strukturat e qendrës ndërkombëtare të antitrafik në Vlorë, ku aty folën përfaqësuesit e shërbimit informativ, përfaqësuesit e ushtrisë, përfaqësuesit e forcave speciale të ushtrisë, të cilët treguan qartazi përballë medias, pra dhe përballë publikut, pra dhe përballë ne dysh, çfarë këto forca kishin bërë dhe cilat ishin aksionet që ato kishin ndërmarrë. Ligji i rojës bregdetare, i cili ngarkon përfundimisht forcat detare të ushtrisë për të luajtur rolin përkatës në këtë luftë kundër trafiqeve, de facto është një përfshirje e ushtrisë në këtë problem. Zotë Majko, ka lënë një shije jo të mirë tek pjesa më e madhe e mediave një vendimi juaj ose një deklaratë juaja në cilën t'i kërkonit prefektit Tiranës që të verifikonte procedurën e varrimit ose të ngritjes si një varreze të ushtarëve gjermanë të rënë luftën e dytë botërore në kodrat e liqenit. A mendoni se keni gabuar ose ka qenë një veprim i nxituar i juaj? Jo, nuk mendoj se ka qenë një veprim i nxituar, ishte një veprim që kërkonte shpjegime. Dhe kaq. Megjithatë i morët shpjegimet? Sigurisht jam duke marrë shpjegimet. Ju mendoni që ishte kaq problematike ndërtimi një varreze ndërkohë që bëhet fjalë për rreth 50 ushtarë të vrarë në luftë? Shikoni, për ardhjen e mbretit ose pretenduesit fronit, zotit Leka Zogu, media ngriti një problem shumë të madh me 12 arka me armë. Dhe sigurisht gjërat diskutuan dhe me simbolikat përkatëse. Unë nuk dua të futem në logjikën e simbolikave, por preferoj që kur të shkoj në liçenin artificial, dakord, do shoh varet e Naim Frashërit, e vëllezërve Frashëri, do shoh varet e ushtarëve anglezë, po diskutoj si qytetar. Dhe jo të tjerë. Mbase unë jam i gabuar. Por ky është opinionim. Dhe derisa është opinionim, u bë dhe vendimim. Opinioni privat. Dhe nuk ka të bëj me marrëdhëniet me një shtet caktuar, nuk ka të bëj me ndonjë koncept caktuar. Mendoj që gjërat mund të zhvillohen edhe kështu. E thash, kur merr vendimet një kryeministër, do të thotë që 100% e vendimeve të tij janë të drejta. Unë jam i hapur të dëgjoj dhe kritika, zoti Vlani. Zoti kryeministër, a keni përfituar materialisht nga posti juaj? Jo, shumë e drejtë për drejtë pyetje, unë e di që dini në 90 kam dëgjuar mjaft për mënyrën se si përfitohet, dhe ne nuk jetojmë në botë ignorantesh, në botë naivesh. Po ja që vendimi im është të mos ngatrohem shumë në ato që quhen afera. Mbas edhe motot më shkas këmba. Po kam përshtypjen se deri tani s'më ka ndodhur një gjë e tillë. Shpesh kjo më zhdukur naivitet për të deklaruar. Dhe me logjika se si zhvillohen problemet në Shqipëri, e vështirë që ata që dëgjojnë ta besojnë. Prandaj nga kjo pikëpamje mos prisni nga unë shpjegime të ndershmi që unë s'kam prekur, s'kam bërë. Jeta në Shqipëri është e vështirë, aq më tepër në politikë. Sigurisht janë duke kristalizuar mënyra financimi, investitor, para të cilat nuk janë të gjitha të pastra, dhe sigurisht klasa politike ndodhet në një presion të caktuar. Nuk mund ta mohoj që në momente të caktuara, kur kam qenë edhe në fillimet e politikës në opozitë, po edhe më pas, kam menduar se nuk është ide naive që të bësh edhe ndonjë para duke qenë në politikë. Sepse tek e fundit edhe politikani ndodhet në një presion që me rrogën e tij
shpesh duhet marrë vendime për njerëzit të cilët kanë pasuri 10 fish, 100 fish, 1000 fish më të madhe se sa ai. Duhet të marrin vendime për ndërtime pallatesh në një kohë që ai s'ka asnjë apartament për vete. Duhet të marrin vendime për biznese në një kohë që ai s'ka asnjë lek në bankën e kursimeve për shembull. Dhe ky është impresion. Por ndaj cilit gjithmonë rezistohet. Për arsye mbase këtë që po them tani mund mos e thosha në momente të tjera. Un kam qenë një njerëz që kam dyshuar shumë, edhe jam tip skeptiku. Hy tek pjesëtarët e brezit tënd dhe timit Blendi ku kam menduar që mbase varianti më i mirë ishte të largohesha nga vendi fillimisht. Dyshoja shpesh edhe tek vlerat caktuara që të vjetrit i mat e ku diun na shprenin për historinë e vendit tonë. Nuk i merja ato ashtu siç na vinin. Por un kam qenë dëshmitar. Mbase edhe gjysmë protagonist, kjo është një problem tjetër. I mënyrës se si populli im është sjell me refugjatët e Kosovës. Dhe ajo që kam vendosur në vete, ose përballë vetes sime, për atë që më ka ofruar mua populli im, mua vjen turp ta vjet. Mbase kjo mund të duket e tepruar, po unë e thash kështu sepse kështu e mendova. Ka pasur një akuzë në parlament, mos gaboj zoti Majko, në momentin që po zgjidheshit nga opozita, po dhe disa përfaqësues majorancës të cilët deklaronin se ju keni një konto bankare një nga bankat e Zvicrës. Një konto që numëron rreth $5 milion. Jo në Zvicër, jo në Çipër. Në Çipër. E di keni më mirë. Po sigurisht se është nga kryetari i opozitës. Është e vërtetë apo jo? Po aq e vërtetë është e vërtetë konte jo shifra. Po lese me doktorin histori të tilla, un kam pasur sa duash. Po aq e vërtetë sa për shembull para disa vitesh tha që tezja ime ishte grua e Xhaferit dhe unë kisha marrë nga Xhaferi $250. Këto janë gjërat politikës, siç vini iki. Zoti kryeministër, po kthehem te bloku i fundit i pyetjeve që kanë lidhje kryesisht me qeverinë dhe ndryshimet qeveritare të anuncuara pothuajse nga të gjitha mediat, po të para përgatitura edhe nga disa vendime të kryesisë Partisë Socialiste. Përpara kësaj duhet të bëj një pyetje për kompozimin e qeverisë tuaj. Disa nga analistët që kanë qenë në këtë studio, madje edhe në atë vend që jeni ulur ju, e kanë konsideruar këtë qeverinë më të dobët të 12 viteve të fundit. Pyetja ime është, këtë qeveri u detyruat ta bënit apo zgjodhët vetë? Mos rikthem edhe një herë sepse me këtë pjesë kam qenë dakord dhe unë. Bëhet shumë mirë që e bëhet pyetjen kështu. Dhe unë e kam ndjekur atë emision. Dhe nuk mund ta fshej që jam ndier dhe i fyer nga emision. Edhe di që ti që ka qenë miku im hyn te dyshuesit e kësaj qeverie, por më lejoni që pa një deklaracion të madh të them që unë si kryeministër jam borxhli gjithë anëtarëve të qeverisë që drejtoj. Se kësaj kam punuar orar pa orar. Dhe ndoshta është e trallat qeveri që unë nuk di që të më jetë thyer një urdhër. Nuk di që të kem kërkuar diçka dhe ajo mos jetë realizuar brenda 48 orëve. Dhe për një periudhë 4 mujore të mendosh situatën jo vetëm politike, por edhe sektoriale në ekonomi, siç e gjetëm, nuk dua të nzi. Sigurisht gjetëm edhe diçka e cila na jepte fuqinë e përtesur në tutje. Por situatën shumë të bllokuar që kishim për marrëveshjen e FMN-s dhe Bankës Botërore që nuk ishte një formalitet. Dhe mund t'ju them që po përgatiteshim paratë e Shqipërisë për të kaluar mbas edhe në Afganistan apo në një vend tjetër afrikan, nëse ne do të humbisnim, si thua, me sekondat e fundit. Diçka është mbyllur me orë përpara takimit të FMN-s, kur ne kemi mbyllur reformat e fundit në qeveri. Thjesht edhe si rrjedhoj e kohës shumë të pakët dhe të ngjeshur që kishim. U zhbllokua marrëveshja me FMN-n, marrëveshja me Fondin Monetar Ndërkombëtar, u zhbllokuan mbi $200 milion investime në kesh, duke habitur edhe shumë ekspertë të Bankës Botërore, të cilët ju mund të pyesni, sepse gjetëm le të themi standardet e mbledhjes paras në kufit e 49 apo 48%, dhe sot një drejtor keshi në çdo rreth humbet vendin e punës nëse është poshtë 90%. Megjithatë ju besoni, po. Të vazhdoj. Organizuam një mënyrë të qeverisur e cila sigurisht nuk kishte shumë deklarime brenda, po unë do të thosha që kishte shumë punë Blendi. Dhe nëse do të ishim në situatën e një diskutimi për ndryshime, unë do të thosha që këtyre njerëzve përpara se të diskutosh vendin, u duhet të njërë faleminderit për atë punë që kanë bërë. Dhe tani për tani unë e mendoj diskutimin për ndryshime, sigurisht jo si një tabu. Mund të diskutojmë për një varg ndryshimesh, sepse nuk jam duke thënë që jemi duke bërë qeverisin më të mirë në botë. A mendoni që ka ardhur koha për ndryshime? Po mund të ketë ardhur koha për një varg reformash, të cilat sigurisht janë të diskutueshme
për të thënë do bëhen më shpejt apo më ngadalë. Por unë nuk dua ta degeneroj situatën duke thënë që kjo punë është e lidhur thjesht dhe vetëm me lëvizje individesh. Mendoj që do të ishte një ironi shumë e madhe. Ajo që dua të theksoj është që janë kryer shumë punë dhe janë kryer në një periudhë shumë të shkurtër. Dhe aktualisht në situatën asaj që unë kisha menduar për të realizuar për një periudhë afat shkurtër, shumë pak gjëra kanë mbetur pa u bërë. Tani jemi duke diskutuar një plan dhe masash të tjera, do të ketë surpriza të tjera, edhe në pozitive, sigurisht ai që ka kohë të pres. Brenda këtyre surprizave parashikohet dhe ndryshimi i qeverisë? Tani për tani unë s'kam vendosur asnjë ndryshim qeverie. Sigurisht unë ngeli hapur për të se nuk jam person rigjid për të thënë që qeveria është më e mira, por dëshiroj të them në faktin që kjo qeveri është ndër më funksionalet. Sigurisht dikush dhe është duke menduar që po këtij takon tani të flas kështu sepse është kryeministër. Fakti është që në çdo sektor, duke filluar që nga arsimi, shëndetësia, tek transporti, rrugët e me radhë, në reformën në ushtri. Gjithë komendet janë të kundërta, thonë që qeveria është më e ngurtë se kurrë. Pothuajse gjatë gjithë këtij viti, jo vetëm qeveria juaj, zoti Majko. Jo. Unë përpiqem që atë që quhet rezultat ta arri jo me reklam apo me fjalë, por me punë dhe me rezultate. Në qoftë se rezultatet janë pamjaftueshme, jam i gatshëm të diskutoj për secilin sektor me ballafaqimin përkatës. Zoti Majko, kryesia e Partisë Socialiste ka mandatuar disa komisione për të rishikuar ose për të përgatitur një material për një ndryshim të mundshëm qeveri. Ndërkohë, për të qenë më i drejtë për drejtë, ka komente sipas cilave zotrin Nano dhe Meta, kryetari i Partisë Socialiste dhe përfaqësuesi një lobingu të rëndësishëm politik brenda partisë, ka rënë dakord midis tyre që mbas zgjedhjes presidentit, zoti Moisiu tashmë ndërkohë ka kaluar barrierën, të kalojnë në ndryshimin e menjëhershëm të qeverisë. A jeni ndjeni të kësaj marrëveshjen se do ta quaj kështu? Mund t'ju them që në mbledhjen e fundit kryesisë, Nano ishte i pari që e kundërshtoi këtë insinuat, siç e quajti ai të shtypit. Dhe ne jemi duke diskutuar në një proces të natyrshëm të problematikës së qeverisjes. Dhe e thash edhe një herë, diskutimi i problematikave të qeverisjes nuk do të thotë me domosdo ndryshime emrash. Aq më tepër, Blendi. Kam përshtypjen se në Partinë Socialiste shumica e njerëzve, jo të gjithë, po e figurave kryesore janë provuar. Kështu që nuk është fjala se ka ngelur dikush i cili ka mbetur pa provuar për të dhënë një input apo një angazhim më të madh në reformat që ne po bëjmë. Kjo nuk duhet të jetë absolute, zoti Majko, sepse edhe ju ishit provuar dhe u rikthyet prapë në qeverisje. Të vazhdoj. Po. Kështu që unë mendoj që ku diskutimi për sa i përket ndryshimit do ketë dhe një qetësi vendimarrje, pasi bëhet fjalë për një bazament njerëzish të provuar. Kështu nga unë jam i qetë për të diskutuar dhe ballafaquar rezultatet e çdo ministri me sigurisht kritikat, ankesat, diskutimet pa qenë rigjid. Zoti Majko, a shihni mundësinë që zoti Nano të rikthehet si kryeministri i vendit, nisur nga fakti që kjo do t'i jepet si kompensim për tërheqjen nga kandidatura për postin e presidentit? Unë nuk jam dakord në mënyrën se si e bëni ju pyetjen. Duket sikur zotit Nano po kërkohet një vend pune. Unë mendoj që mund të jetë kjo. Më lutem. Fatos Nano është duke realizuar një politik si kryetari i Partisë Socialiste dhe gjithçka mbetet në kuadër të kësaj. Mendoj që lëvizjet e fundit të tij janë lëvizje që kanë lënë të le të themi të habitur edhe faktorë që deri dje kanë parë me një lloj skepticizmi lëvizjet e tij. Sigurisht ai është një politikan i të papriturave, por unë mendoj që edhe Fatos Nano, siç edhe Pandeli Majko, Ilir Meta etj. Kanë bordurat e veta të cilat kanë të bëjnë në radh parë me stabilitetin e qeverisjes dhe me garantimin e ecurisë së saj. Nëse brenda 3 javëve të para të korrikut, zoti Majko, do t'i kërkohet të jepni dorëheqjen nga posti i kryeministrit, do ta bëni këtë? Nga strukturat e partisë? Ke marrë vesh Blendi? Natyrisht që di diçka. Pse po bëj ironi? Sepse çdo kërkesë dorëheqje, çdo ndryshim qeverie, jo se është i pandalshëm apo i pa moralshëm. Pikërisht për këtë të dytën, ai do të bazohet mbi një moral, mbi një analizë dhe ne këtu jemi. Për shembull, nëse do bëhet fjalë për një rikompozim, ripërfaqësim më të mirë në qeverisje të faktorëve të brendshëm Partisë Socialiste. Politika nuk është kaq e shkurtër. Sigurisht ka vend për një ekuilibrim të faktorëve të brendshëm në Partinë Socialiste, por kam përshtypjen se ribalancimi i faktorëve nuk është i lidhur thjesht dhe vetëm me ecurinë e posteve. Pra, një njeri nuk bëhet pozitiv sepse bëhet ministër. Dhana sjellta asaj nuk bëhet negativ sepse është ish ministër. Ç'raport raporte keni me kolegun tuaj, ish kryeministrin Meta?
normal. Është një politikan të cilin unë edhe kur nuk e takoj e ndjek nga larg, aq më tepër tani ai është bërë dhe më i dukshëm në iniciativat e fundit. Dhe pyetja e fundit, zotë Majko, nëse këto ndryshime qeveritare që po komentohen vazhdimisht dhe që me sa duket mund të ndodhin brenda korrikut, pra në momentin e ndryshimit të presidentit. Nëse këto ndryshime do ndodhin realisht, cili do të jetë posti që ju do kërkonit për veten? Nëse do jeni detyruar të lini vendin e kryeministrit? E para njerë kjo punë nuk bëhet me sikur. E para kjo punë nuk bëhet me sikur. Ajo më kujton një shakat avokat Ngjeles që thoshte sikur mos vritej Kennedy, po të vritej Urshovi çdo të ndodhte. Dhe pastaj humori i tij i pastshëm. Unë jam duke menduar që së pari t'i garantoj administratës qetësinë e punës dhe reformave dhe konceptin e korridorit Durrës Kukës ta orientoj dhe logjika të tjera të reformave që kanë të bëjnë me shumë sektor të tjerë. Pse them Durrës Kukës dhe mos kujtoni se është ndonjë hobi. Po jo them vetëm një fakt, sistemi i licencave në Shqipëri. Se ne diskutojmë për gjërat mëdha dhe harrojmë gjërat të cilat janë kaq të prekshme për atë që quhet biznes, por dhe normalisht qytetar shqiptar që troket në dyert. Që të nxjerrësh një licencë sot në Shqipëri, duhet 3 deri në 6 muaj. Dhe unë duhet i bie shkurt siç i bie rruga. Pra, duhet punoj me ekspertët se si të rakordoj një ecuri që kjo licencë të kapë, dhënia e licencave në Shqipëri të ecin në koncepte standarde. Duhet të organizoj sistemin e taksave, duhet të organizoj sistemin e doganave, të cilat realisht ngelin sfidat më kryesore për ekonominë shqiptare dhe për standardet e ekonomisë të këtij vendi. Këto janë gjërat aktualisht më shqetësojnë. Jam duke diskutuar me Ministrinë e Pushtetit Lokal një varg problematika që kanë të bëjnë me infrastrukturën zgjedhore. Jemi duke diskutuar dokumentin e ri të çdo qytetari, dokumentin identifikues, të cilat duken kaq të vogla, po në thelb esencialisht janë pjesë të detajeve ku shpesh fle e mira, por si thot edhe miku im Namik Dokle fle dhe djalli. Dhe ne tani, pas kësaj tryeze konsensusi, më shumë se sa të mendojmë se kush do iki e kush do vi, duhet mendojmë se në 2005 do vi një palë zgjedhje dhe do të ishte gjuna që pas gjithë këtij diskutimi ne të kishim përsëri zgjedhje të diskutuara. Ajo që ngel si sfidë për tryezën, për procesin, është infrastruktura zgjedhore. Dhe ne përpiqemi të bëjmë partnerë dhe në të drejtim. Këtu besoj do ketë bashkëpunimi midis mazhorancës dhe opozitës dhe në parlament. Megjithatë, zoti Majko dhe një herë po insistoni një pyetje që po e quaj të fundit. Në rast se do jeni detyruar të largoheni nga posti kryeministrit si pasojë e zhvillimeve të brendshme të Partisë Socialiste, si do ndiheshit? Ose çfarë do ndiheni? E para mos më qaj hallin mua. Nga kjo pikëpamje e them në konceptin simik. Pandeli Majko ka një CV që nuk e ka problem se çdo të ndodhi nëse ai do të jetë kryeministër. Sigurisht do të ndodhi fundi i botës. S'do dilni me CV për kërkuar punë. Jo, ky vend do të eci. Kështu që kam përshtypjen se diskutimet me një politikan për të ardhmen ose jo të tij nuk diskutohen. Do ta marrësh të post apo jo? E vura re që dhe përfatosin të njëjtën gjë bëje. Nuk pranoj të bëhesh president, i duhet dhënë sikundër shpërblim kryeministër. Ilir Meta është anash, ata kanë rënë marrëveshje për ndërtuar një qeveri. E që janë këto llogari? Zoti Majko, duke gjykuar dy etapat e qeverisë suaj, atë të vitit 1999 dhe atë aktual, na mendoni që kësaj here keni qenë më dobët në rezultatet tuaja? Jo. Situatat janë krejtësisht dhe në imazhin e përftuar. Situatat janë krejtësisht ndryshme. Sigurisht që lufta e Kosovës ishte një moment i veçantë që vinden duke disa element më tepër të menaxhimit dhe të qeverisjes. Por po diskutojmë kur qeveria nuk ka mbushur ende 4 muaj. Dhe unë kam përshtypjen që jemi ende në fillimin pas riparimit të një varg problematikash, të asaj që unë i quaj lajmet mira që do të vinë më vonë. Atëherë mbetet t'ju falenderoj aq më tepër se sa aty megjithatë edhe 4 muaj nuk janë pak për CV-n e një kryeministri. Ju falenderoj që ishit sot i ftuar në studio, ju uroj shërim sa më shpejt të bashkëshortes suaj dhe suksese në detyrën tuaj. Edhe unë ju falenderoj, Blendi, unë do të thosha që jo 4 muaj, po 24 orë nuk janë pak në jetën e një kryeministri. Nisur nga kjo, mendoj që edhe një 24 orësh mund të nderoj ose mund të turproj një kryeministër, aq sa do të mjaftonin 5 vjet apo 6 vjet. Në kjo pikëpamje, sot unë i falenderoj për ato që më thatë për time shoqe, cila aktualisht ndodhet në reanimacion dhe sot mbase edhe për këtë arsye unë nuk isha shumë në formë, por
për t'ju përgjigjur disa nga pyetjeve tuaja jo pakunj, por vi këtu edhe me përgjegjësinë e kryeministrit për t'ju përgjigjur qytetarëve. Shumë nga ata nuk duan të dinë se cilat janë hallet e kryeministrit apo të ministrave, ata duan zgjidhje. Dhe unë sot jam këtu për t'u thënë se jam i gatshëm të vazhdoj të zgjidh problemet. 4 muaj, 6 muaj, 1 vit, 4 vjet, unë do të ngel një kryeministër i shërbimeve dhe jam i gatshëm t'i afroj atë. Faleminderit zoti Majko, sikur thash dhe një herë dhe ju uroj dhe një herë shërim të shpejtë të bashkëshortës tuaj. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë me zotin Pandeli Majko, kryeministri i Shqipërisë. Bashkë do të rishihemi përsëri javën e ardhshme me një intervistë me pretendentin për fronin mbretëror Lekën, i cili ka mbritur në Shqipëri bashkë me familjen mbretërore dje. Pra do të rishihemi përsëri gjatë javës së ardhshme. Natën e mirë dhe mirupafshim.